Unë jam Gresa Kuqi, punoj në kompaninë Solid ÇPK-n në pozicionin si menaxher për zhvillim. Me anë të këtij bashkëpunimi me këtë ekspert, një ndër eksperiencat që mua më ka bërë jashtëzakonisht shumë përshtypje ka qenë një rrotullim 360 shkallësh që më është kërkuar me bën nga ana e ekspertit, ku me anë të atij rrotullimi e kam parë që gjëra të cilat nuk kanë qenë në rregull në kompani, edhe prej atij momenti kemi filluar me i ndryshuar ato gjëra, të cilat kanë rezultuar që janë ndryshuar për të mirë. Qoftë koha e prodhimit, qoftë sistemimi i produkteve në pozicionet që kanë qenë më të afërta për punëtor e kështu me radhë. Për secilën kompani kishte qenë mjaft e frytshme ky trajnim dhe kishte qenë shumë rezultat pozitiv, pasi që aplikimi i këtyre eksperiencave në biznes mund të ketë rezultate edhe më të favorshme, edhe më të larta, edhe më të mira se përkundrejt asaj siç ka nevojë një kompani.